Ministria e Drejtësisë së Kosovës Albania Haxhiu bashkë me Ministrin e Punëve të Brendshme Gjelal Zveçla kanë shkuar për vizitë në veri të vendit, konkretisht në vilën e terroristit Milan Radojiçiç. Tashmë kjo vilë ka të vendosur kamerat e sigurisë për të përcjellë secilin detaj e secilin lëvizje dhe për të parandaluar çfarëdo lloj përpjekje për të penguar punën e zyrtarëve, por edhe të policisë ai. Mirpo përveç kamerave është edhe policia që po qëndron këtu për ta ruajtur këtë pasuri të palueshme, tha ministri Haxhiu. Kujtojmë se dje policia e Kosovës i ka konfiskuar disa prona terroristit Milan Radojiçiç, ku në mesin e tyre janë shumë vetura, banesa, restoranti edhe ania e tij, të cilat tashmë janë nën menaxhimin e Ministrisë së Drejtësisë.